Për t'ju tregoj diçka shpejt e shpejt jam gati për të dalë. I mora te Isias World, po thash t'ju tregoj e di që ishte sasi e limituar dhe për pak na fillon shkolla dhe i mora Pierit të termusin. Është shumë i bukur edhe i shkon shumë edhe me çantën. Dhe ajo gjëja që isha shumë e lumtur është kjo peshorja. E kisha një në fakt, po dizajni i saj më pëlqeu shumë. Shiko sa shkon edhe me veshjen time sot. Është shumë e bukur. Këto ka këtë të baterisë. Është kaq e bukur, nuk e di sa do arrini të gjeni sot, sepse unë e porosita dje dhe Isias World ma solli direkte sot. Do shkoj shumë atje te cepioni kafes. I love it. Edhe kjo po ashtu. Hidhini një sy gjithmonë sepse ka gjëra shumë të bukura dhe gjëra që nuk i gjeni çdo ditë. Kjo që ka perlë.